Përshëndetje të nderuar shikues. Po ndiqni përmbledhjen javore në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Në 30 maj Kuvendi I Shqipërisë dështoi në zgjedhjen e presidentit në votimin e parë, ndërsa raundi I dytë do të zhvillohet të hënën në 4 qershor. Majoranca ka propozuar juristin dhe diplomatin Xhezair Zaganjori për të zvendësuar në 5 vitet e ardhshme presidentin në largim Bamir Topi, por Partia Socialiste në opozitë ka bërë të qartë se nuk do ta pranojë kandidaturën e zotit Zaganjori, pasi ai është zgjedhur në mënyrë të njëanshme nga majoranca. Në 3 raundet e para fituesi I garës presidenciale duhet të marrë 3/5 të votave, ose ndryshe edhe konsensusin e opozitës. Nëse dështohet, atëherë kushtetuta parashikon dhe 2 raunde të tjera, ku presidenti mund të zgjidhet me një shumicë të thjeshtë me 71 vota, pra vetëm me mbështetjen e majorancës. Presidenti në Shqipëri është një figurë kryesisht ceremoniale, por ai ka fuqinë për të firmosur ligjet dhe për të emëruar prokurorin e përgjithshëm dhe kreun e shërbimit sekret. Dy ditë pasi Kuvendi konsumoi pa rezultat raundin e parë për zgjedhjen e presidentit të ri, kandidati propozuar nga majoranca Xhezair Zaganjori zhvilloi një takim me kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama. Edhe pas takimit me zotin Zaganjori, Partia Socialiste konfirmoi se nuk do të mbështesë asnjë kandidaturë që nuk do të ishte produkt I një dialogu mes qeverisë dhe opozitës. Deri më tani socialistët nuk kanë paraqitur asnjë kandidat për postin e presidentit. Nga Vlora ku zhvilloi një vizitë në fundjavë, kryeministri Sali Berisha kujtoi se Partia Demokratike dhe Alaatia e saj në qeverisje, Lëvizja Socialiste për Integrim, kanë një marrëveshje që përcakton në një nen të saj se presidenti I ardhshëm I Republikës do të zgjidhet me konsensusin e PD-s dhe LSI-s. Në asnjë rrethan ne nuk e imagjinojmë që të grisim një marrëveshje kaq të rëndësishme për vendin, ka deklaruar kryeministri, duke ripërsëritur se kryesocialisti Rama është I interesuar për pazare dhe jo për kryetar shteti. Rama nga ana e tij ka kërkuar një takim me kryeministrin Berisha për të negociuar për një kandidat presidencial të pranuar nga të gjitha palët. Media ka njoftuar për një takim të mundshëm mes liderëve të dy forcave kryesore politike, takim që përflitet se do të zhvillohet para votimit të dytë për zgjedhjen e presidentit. Komisioni Evropian po nxit klasën politike në Shqipëri që të tregojë më shumë pjekuri demokratike përpara se ta bëjë vendin një kandidat zyrtar në Bashkimin Evropian, kandidaturë që është refuzuar 2 herë në vitet e shkuara. Në këtë kuadër, drejtori I përgjithshëm për zgjerim në Bashkimin Evropian, Stefano Sanino, pritet të zhvillojë një vizitë në Tiranë në 7 qershor, në përpjekje për të ndihmuar palët për të mbyllur reformën zgjedhore dhe ato parlamentare. Në të njëjtën kohë, kjo vizitë e zotit Sanino do të zhvillohet pas raundit të dytë të zgjedhjes së presidentit të ri, I cili për Bashkimin Evropian duhet të dalë nga konsensusi mes palëve. Këshilli Kombëtar I Rregullimit të Territorit miratoi në mbledhjen e tij të radhës një seri projektesh, kryesisht në fushën ekonomike dhe ato të turizmit, që pritet të hapin 10.000 vende të reja pune. Këshilli Rregullim të Territorit miratoi 2 zona rezidenciale dhe hotelerie në Gjirin e Lalzit, projektin për fshatin turistik në kryevidh të Kavajës, planin urbanistik të Synjeit, I cili parashikon një vend për ankorimin e 90 jahteve, planin e ri të zhvillimit të Imarës etj. Gjatë mbledhjes së Këshillit të Rregullimit të Territorit, u miratuan dhe plane për ndërtimin e hidrocentraleve të reja dhe disa zona për kërkimin e naftës. Rreth 43.000 maturant në rang vendi janë testuar për provimin e parë të maturës shtetërore në provimin e gjuhë letërsisë shqipe. Testi I letërsisë ishte I ndarë në 2 pjesë, me 22 pyetje gjithsej, 13 me alternativa dhe 12 me zhvillim, ku përfshihej edhe eseja. Secili test përmban fragmente veprash rreth të cilave janë dhe pyetjet që kërkojnë shpjegime, zvendësime, komente, krahasime, analiza, interpretime, perifrazime, pyetje që kërkojnë nxitjen e imagjinatës, si dhe pyetje që kërkojnë përgjigje krijuese. Komisioni Evropian ka hapur dritën jeshile për liberalizimin e vizave midis Kosovës dhe vendeve të Bashkimit Evropian. Komisionerja për punë të brendshme Cecilia Malmström ka konfirmuar në Bruxelles se shtetet anëtare të Bashkimit Evropian kanë rënë dakord që t'i dorëzojnë në qershor udhërofyesin për liberalizimin e vizave institucioneve të Kosovës. Kryeministri Hashim Thaçi ka mirëpritur vendimin e Bashkimit Evropian për t'i dorëzuar Kosovës udhërofyesin si hapi I parë drejt liberalizimit të vizave, por një herësh e ka cilësuar këtë si një lajm të vonuar. Ky proces do të ndihmojë për afrimin e Kosovës me strukturat e Bashkimit Evropian dhe është në linjë me iniciativat e ngjashme në rajon.